Shof shumë andrra të këqija gjithë natën. Me xhin, dekmi, fantazoj kur bi me flet, knoj dhe e, her, heki tespi. Se asht ashtu të herri tespi, po heki tespi, po prap shof hiç pa nda. Domethonë ky njeri ka problem në gjumë. Për mos me i pa këto andrra duhet me i bo do punë. Këto andrra për mos me i pa duhet me i bo do punë. Duhet me i falë 5 vaktet, numër 1. 5 vaktet duhet me i falë me rregull, edhe ata jo deri të ndalet më mos t'i shifsh andrrat. Po edhe masi të ndalen, 5 vaktet, duhet me ecë me abdes, kur ta prish abdesin e merr qetrin, kur të bish me flet, duhet me e knu Allahu la ilaha illa huwa al hayyul qayyum deri në fund, edhe suret e shkurta 3 në fund, kul huwa Allahu ahad, kul a'udhu bi rabbil falaq, kul a'udhu bi rabbin nas, me i pshti durt 3 herë. Me i ra ftyrës, me u mlu me jargan, edhe mos ki gajle për një kohë të shkurt, këto jo që ki me pa andrra të këqija, po në vend këqijave ki me pa të mira.